këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Selinoja është një perime që lufton kolesterolin, regulon presionin e gjakut dhe stimulon tretjen. Por lajmet e mira për ata që adhurojnë selinon nuk kanë përfunduar këtu, sepse kjo bim tipike e zonës mesdhetare, e njohur për vetit e saj të pafund që nga Greqia antike dhe me mira përdorime në kuzhinë na bën mirë në fakt në disa drejtime. Së pari bën mirë kujtesës. Selinoja ka shumë pak kalori, por është e pasur me potasium, fosfor, kalcium, magnez, si dhe me vitaminat B, C edhe K. Tek gjethet ka dhe sasi të mëdha të vitaminës A dhe antioksidant si luteolina që zhvillon një aksion mbrojtës për trurin. Antioksidant në fakt që gjendet dhe në rënjët dhe farat e selinos. Luteolina, në veçanti, siç është konfirmuar edhe disa vite më parë, lidhet me frenimin e molekulave inflamatore në tru. Me pak fjalë, do të reduktohej inflamacioni lidhur me moshën dhe humbjet e kujtesës. Së dyti, është një aleat i tretjes. Selinoja është i njohur mbi të gjitha për efektet e tij diuretike, për shkak edhe të përmbajtjes së lartë të ujit dhe vajit të tij, që favorizon edhe veshkat. Përveç kësaj, parandalon gastritet duke mbajtur nën kontroll prodhimin e acideve gastrite, lehtëson tretjen dhe lufton fryrjet abdominale. Por gjithashtu, është edhe qetësues. Një tjetër përfitim për të marrë parasysh është i lidhur me vetit qetësuese të selinos, një alat i vlefshëm kundër bronkitit, dhimbjeve të fytit ose kollës së thatë. Edhe më i mirë nëse kombinohet me mjalt ose kanell. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.